Të duhet se CDU është ende pavendosur lidhur me çelën e negociatave BE-Shqipëri. Por ndërsa grupi më i madh parlamentar në Bundestagun gjerman pritet ta marrë shumë shpejt vendimin e tij, nga deputetja socialdemokrate gjermane Nezahat Baradari mbrin një vlerësim pozitiv. Baradari në një deklaratë për Deutsche Welle e vlerëson si hap të rëndësishëm nisjen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Të dyja vendet kanë bërë përpjekje të mëdha për reforma dhe me këtë i kanë përmbushur kushtet për fillimin e negociatave. Për vazhdimin e kësaj dinamike të reformave, negociatat e antarësimit do të ishin një motor vendimtar. Sipas ligjvënëse socialdemokrate, Bundestagu tani duhet t'i japë përfundimisht dritën jeshile fillimit të bisedimeve të antarësimit. Me kushtet paraprake të formuluara për Shqipërinë dhe fokusimin në kapitujt e shtetit ligjor në negociatat e pranimit, do të duhet të jenë mënjenuar të gjitha pengesat që i zinin rrugën miratimit. Partia Socialdemokrate Gjermane e mbështeti edhe në qershor hapjen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë, ndërsa partneri i saj në koalicionin qeverisës CDU-CSU pritet të merret së shpejti intensivisht me vendin tonë, nëse palët arrin të afrojnë linjat e tyre në 27 shtator, qëndrimi unifikuar kalon për votim në seancën plenare të Bundestagut.